Të zgjedhim për zhvillim, për stabilitet, për të ardhmen euroatlantike të Republikës Kosovës, e të largohen nga zymbësia, bllokada, përçarja që na ka shoqëruar në këto vite. Për mirëmëngjesi gjithëve, dhe faleminderit që po vazhdoni të bëni punën që duhet të bëj media ditën e më të rëndësishme të demokracisë, ditën e zgjedhjeve. Më lejoni sot të uroj gjithë qytetarët e Kosovës për këtë ditë, në cilën vendimarrja i kthehet sovranit qytetarit. Është ditë e mirë, ditë e mbarë, dhe le të shpresojmë se në vazhdimsi gjithë procesi i votimit do të shkojë mbarë mirë. Uroj që qytetarët e Kosovës në këtë ditë rëndësishme që përcakton fatin e 4 viteve të ardhshme tyre, të zgjedhin për zhvillim, për stabilitet, për të ardhmen euroatlantike të Republikës Kosovës, e të largohen nga zymbësia, bllokada, përçarja që na ka shoqëruar në këto vite. Duhet të falenderoj në veçanti të gjithë komisionerët dhe vërguesit të cilët i takova sot këtu, të cilët po bëjnë punë shkëlqyeshme, prokurorinë e Kosovës, policinë e Kosovës dhe juve mediave që edhe në këtë ditë të madhe të demokracisë vazhdoni të bëni punën e domosdoshme. Le të shpresojmë se gjithçka do shkojë mbarë mirë, e le të fitoj populli i Kosovës siç ditë fitoj në ditën e zgjedhjeve. Ju falenderoj gjithë edhe një herë, punë të mbarë e suksese.